إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا مثال له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ثم أما بعد. Gjitha falenderimet dhe lavdatat I takojnë Allahut fuqiplot. Salat dhe selam I dërgojmë më të dashurit ton, zotriu të njerëzimit, vulës e pejgamberis Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kemi respekt të madh për familjen e tij të pastër, për shokët e tij të ndershëm dhe lutemi për gjithë muslimanët besimtarë dhe besimtare të gjallë dhe të vdekurit nga mesi I tyre deri në fundin e kësaj bote. Të nderuam dhe shumë të respektuam vllazën, ne jemi në muajin Rabiul Awwal, në muajin në të cilin ka lindur pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam. Dita e hanë është dita e cila përkon me lindjen e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Prandaj në përkujtim të lindjes së pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam dua të ndalem tek disa momente, tek disa çështje të cilat do të na bëjnë që ne të reflektojmë në përkujtim të lindjes së pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Ditëlindja dhe lindja e pejgamberit alayhis salam nuk është sikurse lindja e njerëzve të tjerë. Pastaj edhe si datë nuk është sikur e njerëzve të tjerë, e njerëzve të rëndomt. Allahu te baraka wa taala e ka zgjodh pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam që ai të jetë vula e pejgamberisë, që të jetë pejgamberi I fundit I cili përmbyll zinxhirin e pejgamberëve të Allahut te baraka wa taala. Është mirë që ne në kësi data kur janë data të shënuara, data të rëndësishme të historisë tonë islame, është mirë t'i kujtojmë porosit dhe mësimit e pejgamberit alayhis salam. Prandaj, sikur unë sot të ndalëm dhe t'i numëroj mësimet e pejgamberit tonë sallallahu alaihi wasallam dhe porosit e tij, më besoni nëse kishim me fol për këtë temë gjatë krejt vitit çdo xhumo, nuk mundemi me I përmbledh mësimet e pejgamberit alayhis salam. Unë I kam përmbledh një 6-7 porosi që ne duhet t'i kujtojmë sa herë vim në momente të tilla dhe edhe mësime të tjera. Në lindjen e pejgamberit ton alayhis salam duhet ta kujtojmë porosinë e tij të madhe që pejgamberi alayhis salam ishte rob falënderues dhe shumë I përkushtuar ndaj Allahut dhul xhelal. Na tregon edhe Kur'ani famlart që pejgamberi alayhis salam më shumë se gjysmën e natës e ka kaluar në namaz natë. Domthonë nuk po flasim për 5 kohë namazit. Nga se jashta 5 kohët namazit pejgamberi alayhis salam e ka pas obligim namazin e natës. Në surën Muzammil Allahu tregon që ma shumë se gjysmën e natës pejgamberi alayhis salam nisfahu aw inqus minhu qalila. Ma shumë se gjysmën e natës pejgamberi e ka qenë namaz. Ka kaluar namaz me Allahu dhul xhelal. Sa që kanë filluar me ju aj edhe komt. Kur ju kanë aj komt pejgamberit alayhis salam, I ka thonë Aisha radiallahu anha, nana jon, ja Rasulullah, a mos po e mundon veten? A mos është kjo e tepërt? A nuk ti ka falë Allahu ty gjunat e kaluara dhe të mëdhenshme? Pejgamberi alayhis salam I ka thonë afala akunu abdan shakura. A nuk duhet të jem në rob falëndërues ndaj Allahut për këto merita? Prandaj, sa herë kujtojmë lindjen e pejgamberit alayhis salam, duhet ta kemi në mendjen tonë raportin e pejgamberit alayhis salam me ibadetin, përkushtimi pejgamberit alayhis salam me Allahun e kështu me radhë.
Një çështje tjetër që duhet ta kemi parasysh është se pejgamberi alayhis salam ka qenë i pa kompromis kur është ardhur në pyetje haku Allahut. Pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam ka qenë i pa kompromis, nuk ka njoft kompromise. S'ka bo kompromise në hak të Allahut dhul xhelal. Ka pas jashtëzakonisht shumë xhelozi nëse është shkel haku Allahut dhul xhelal. E sidomos kur dikush i ka bo shoq Allahut, i ka bo ortak Allahut në një formë apo në formë tjetër. Dëgjoni këtë ngjarje, të cilën transmeton Imam Ahmedi dhe të tjerët. Pejgamberi alayhis salam kur ka qenë me shokët e tij duke shku në betejën e Hunenit, rrugës ka qenë një pemë e njohur edhe para ardhjes së Kur'anit në gjahiljetin e hershëm, e quajtur Dhatu Anwat. Arabt kanë shku, i kanë virë shpatat në atë pemë me qëllim që bëhen të fortë, e fitojnë luftën, nuk vdesin, bestytni, sendet kota. Kur kanë kalu ka jo pemë, i kanë thonë pejgamberit alayhis salam, ja Rasulallah, ata merr mendja me na bo neve edhe ti një pemë, jo që të pemën e këtune që nuk jonë musliman, këtune idhujtarve, mushrikinve, po gjena ti një pemë që edhe na kena me shku me i virë shpatat tona. Pejgamberi alayhis salam kur e ka dëgju këtë fjalë, e tani këtu s'ka kompromise. Pejgamberi ka qenë shumë tolerant, pejgamberi ka qenë i mëshirshëm, pejgamberi ka qenë i urtë, pejgamberi ka qenë modest, pejgamberi ka qenë durimtar, pejgamberi nuk është hakmar, pejgamberi ua ka falë falet të tjerëve, po në hak të Allahut s'ka kompromis. Pejgamberi alayhis salam tha subhanallah. Edhe ju po thuni njëjtë sikur populli i Musës, kur i thanë Musa alayhis salam, ij'al lana alihatan, apo na bën edhe ti neve një zot që kanë ata, e kishin shkrit dukatin e grave, e kishin marrë një viç në fond viçit, e kishin lyer me dukat, e shejtani u zbukuroi këtë punë, e ai viçi i dukatit palke, se shejtani ja u zbukurojke, e aty një doke interesant kjo dhe dëshin me madhnu dhe me i shenjtru, atë visht të nlym dukat. I keni ju idini u bestytnit tona, kena dhe na do far gur që shkojnë njerëzit shtrehene, kena do far ure, kena do far vore, do far druje, qa shkojnë këtu, valla i lojmë teshat në qëtu, një res po mbën fmije, thojnë milon teshat një natë këtu e nashta mbën reja fmi. Do më thonë, këto jonë bestytni, këto janë besimet kota, madje këto janë edhe ashtë rrezikshme sa që njeriun nëse me vetdije, pasi ti mëson se këto gjëra njeriun e nxjerrin nga feja, edhe mund ta largojnë nga feja. Prandaj pejgamberin alayhis salam ne duhet ta kujtojmë çdo herë në lindjen e tij se ai ishte i pa kompromis në raport me hakun e Allahut dhul xhelal. Një herë i tha dikush prej sahabe, nëse don Allahu edhe ti ja Rasulullah, tha mos thuj kështu nëse don Allahu dhe ti, po thuj nëse don Allahu pastaj une. Pejgamberi alayhis salam nuk ka leju në asnjë moment dikush ta cenon njëshmërinë dhe tauhidin dhe besimin e drejtë në Allahu te baraka ve taala. Kjo duhet të na kujtohet neve. Pejgamberi është të vërtet që 23 vite nuk i ka rënë idhujt edhe putat që jon kon brenda dhe jashtë Qabës. 360 zot në trejshem. Mirë, po kur i ka eduku shokët e tij, popullin, edhe u akarzu putat dhe idhujt në zemrat dhe mendjet e tyre, atëherë në shtërimin e Mekës me shtagën e tij sallallahu alaihi wasallam e ka pas shumë të thjesht, për pak minuta i ka bë berbat dhe ka përfundu e kota kotësira dhe batili. Çka duhet të kujtojmë në lindjen e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam? Duhet ta kujtojmë fjala vije, kujdesin dhe porosinë e tij të madhe për familjen. Në hadithin të cilën e transmeton Ebu Davudi dhe të tjerët, pejgamberi alayhis salam në një rast tha: "Khiyarukum khairukum li ahlikum wa ana khairukum li ahli." Më të mirët për juve, më të zgjedhurit nga ju, janë ata që janë më të mirë për familjen e tyre. Edhe unë jam tha më i miri për familjen time. Tha dhe besimtari më i kompletum, besimtari më i kompletum është ai i cili ka moralin, edukatën dhe etikën më të mirën. Këto
duhet ta kujtojmë në gjithmonë në lindjen e pejgamberit edhe këtë porosi, rëndësia dhe kujdesi pejgamberit për familjen. Ku jemi ne sot në kohën tonë, në raport me familjet tona, me bashkëshorten, me fëmijët tonë, obligimet që i kemi, detyrimet që i kemi ndaj tyre. Ne në anën materiale dhe në anën e dunjas, të gjithë angazhomi, madje shumë angazhomi për fëmijët tonë dhe familjet tona. Ka të atill që 40-50 vite po ndo kanë punu për familjet e tyre, po kanë punu për dunjan e tyre vetëm. Me u rregullu kushtet, me i shkollu, gjithë kanë rregull, mos milon dath, mos milon pa vesh, mos milon të uritur, mos milon pa shëndet, me u bë trollin, me u bë banesën, me u bë shtëpinë, me u lën pasuri, ta shikimtar, por për ahiretin e tyre s'kan mendu fare. Për ahiretin e tyre, për takimin e tyre me Allahun, nuk kanë mendu. Prandaj, le ta kujtojmë në çdo lindje të pejgamberit e sa edhe këtë porosi të tij. Çka kujtojmë tjetër në lindjen e pejgamberit e sa? E kujtojmë kujdesin dhe ndjeshmërinë e pejgamberit e sa fjala vije me jetimin. Ka thonë pejgamberi alayhis salatu wassalam hadithin të cilin transmeton Imam Muslimi, ana wa kafilul yatimi hakadha fil janna. Ka bëu kështu me isharet me këta dy gishta. Tha unë edhe kujdestari i atij që kujdeset për një jetim, do të jemi në xhennet afër sikurse afërsia mes këtyre dy gishtave. Në lindjen e pejgamberit alayhis salam duhet të kujtojmë frigën e pejgamberit alayhis salam dhe irritimin e tij prej zullumit dhe padrejtisë. Transmeton Imam Muslimi prap ka thonë pejgamberi alayhis salam, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah. Keni kujdes e mos lejoni të përlyheni në zullumin padrejtësi, se ai i cili bëhet pjesë e zullumit përlyhet me padrejtësinë, nesër ky zullum do t'i shkaktoj ti shumë errësira në ditën e Kiametit. Zullumi është shumë i rëndë te Allahu dhul xhelal. E në veçanti kur zullumi është mes njerëzve që janë njerëz gjakit e janë të afërt mes vete. Ky gjinaj te Allahu është halama i madh. Me i boni njeri tuj zullum. Madje vllazën, a dini çfarë feje të madhe kemi ne? Mësimet e Kuranit të pejgamberit e sa. A dini që zullum nuk mundesh me i bë edhe atij që nuk është musliman? Edhe ai që është pa besimtar, edhe çaj është idhujtar, nuk ke drejt me i bë zullum. Allahu thot, ja kom bo vetes haram zullumin. Allahu thot, Allahu Jalla Jalalu, në hadith kutsi, ja kom bo vetes haram zullumin. Fela të dhalemu, mos i bëni zullum shoqit. Mos i bëni padrejtësinë njëri tjetrit. Para mendon me i bë padrejtësinë njerit që ki tondin, që ki gjakut, që ki kushëri. Për këta, për ata, për tokë, për meq, për ku ta diune. Tani gjuna është shumë më i madh. Tani nuk është këtë gjuna sikur gjuna i zullumit, tash është gjuna haram më i madh. Prandaj pejgamberi alayhis salatu wassalam e ka marrë një gjyksore borxh të një jahudi. E kalon emanet, ka thonë mos shkoj te Allahu me borxh. Shko dhe merru një vesh me atë njeri, se kom kthy borxhin e i lypi një afate. Sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi alayhis salatu wassalam është frigu prej zullumit dhe padrejtësisë. Sa zullum dhe padrejtësi ka sot bota jonë vllazën. Në ditëlindjen e pejgamberit alayhis salam, duhet ta kujtojmë porosinë e tij, i cili ka thonë men gashena felejse minna. Kush na mashtron neve, muslimanve, aj se për neve. Sa mashtrime ka sot? Pri mashtrimeve ma të ndryshme. Ndodh mashtrimi dhe brenda familjes. Familjarin e mashtron. Hile. Pejgamberi alayhis salam tha, në shoqërinë islame mashtruesit nuk kanë vend. A dini pse? Se pejgamberi u distancu prej tyre. Men gashena, kush na mashtron neve, lejse minna, nuk ka prej muslimanve. Nuk ka vend shoqërinë muslimane mashtruesi. Prandaj këto porosi duhet të kujtojmë në ditëlindjen e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Çka duhet të kujtojmë tjetër? Pejgamberi alayhis salatu wassalam, dhe kjo e parafundit. Pejgamberi alayhis salatu wassalam gjithmonë është aktivizu fuqishëm në realizimin e drejtësisë, në kërkimin e drejtësisë.
një vajzë e një fisi autoritativ, Beni Makhzum, kishte vjedhë. I kishte plotësu kushtet t'i pritet dora. E gjote erdha i fisë dhe thanë, si ka mundësi me korruptu Muhammedin a.s. Korrupcioni më i keqi është kur drejtësia nuk vjet në vend e ju bëhet pa drejtësi atyre që janë viktima e pa drejtësisë. Kjo korrupcioni më i madhi. Tha kon mu e gjejmë në thani njeri i cili ka me korruptu Muhammedin a.s. Mos më ja kput dorën kësaj vajze e cila kishte vjedh parsy, nuk kishte nevoj, edhe e dinte si penalizohet kjo vepër në fen ton. Fisi thanë me bo me apre dorën vajzës ton, na shkon autoriteti. Krejt fiset tjera, fis me autoritet. Kon me gjete. E tha, është një njeri, tha, ajo është i dasht një pejgamberit a.s. Pejgamberi e donë shumë, a i ka vlerë dhe pesht madhe të Muhammedi a.s. Ishte Usamja, djali i Zejdit. E Zejdi ishte ai të cilin pejgamberi a.s. e kishte marrë me adaptu, e ka përmend Allahu në Kur'an. Shkoj Usamja i shkretit ty mos e dit dhe ty mos e analizu në qfar të keqi po e shtin ata me korruptu Muhammedin a.s. Ta ja Rasulullah bre, një qikere qështu prej fisit Beni Makhzum, ka gabove, ka vjedh, dhe qysh, a më im shelim syt bre, dhe qysh, a më im shelim syt dhe qysh, a mundem dhe qysh. Pejgamberi a.s. u hidhru, ju s'kuq ftyra, tha vajmullah, pasha Allahun, nëse Fatimja Muhammedit, vajza vet, kish me vjedh, le katatu jedeha, kisha mja put dorën, a nuk e dini ju, se ata para neve, po i të shoqërit para neve, kur i forti, a i që vinte prej familjes autoritative, me ndikim shoqëri, kur e bën të keqen, e amnestonin. Ndërsa kur i varfri, i dopti, i pafuqishmi, kur e bën të keqen, e dënonin, dhe Allahu i boni helaq ata. Kështu prishën shoqërit. Djali Fironit gjun me altije dhe e vet ato. I gjena i din ku jonë ata sultanat në prokurorie, në gjykate, poshtë e nalt, i pagun një 200.000 euro dhe 5 vjetë dhe del poshtë e nalt. Ai tjetri e vën, ndashta pejzorit e se svrat njeri, nasë një rëthan, pa i shkejti i me 25 vjetë, se skaj. Nuk i nje këta sultanat që marin pare edhe e shesin gjakun e njerëzit pa fajshen. Vajmullah, pejgamberi, pasha Allahun, Fatimja bia Muhammedit me vjedh, nuk ka kompromis. Tha, qysh ti kështu me bo? Qysh zjen marë ti martu? Ti s'kivit me pranu këtë pun, o Usame, me më korruptu mu, për balë drejtësis Allahut, edhe për balë një krimi, i cilë është bo. Kjo është feja jonë, o vlazë. Këto duhet të kujtojmë dhe qindra porosit pejgamberit, dhe e fundit, çka duhet të kujtojmë, o vlazën, në ditëlindjen e pejgamberit, a.s. Duhet të kujtojmë atë porosin e fundit pak minuta para se me e pëshpirt Rasuli jon sallallahu aleyhi wasallam. Pak minuta pa dal për i dunjas, në agonin e vdekjes, ja kalon emanet ummetit, neve në kalon emanet në kalon es salat, namazin emanet, o ummet jem, mos e leni namazin, mos u sillni me neglizhencë, me dembeli. Këto dhe shumë si me tjera duhet të kujtojmë në mënyrë ekskluzive sa herë kujtojmë jetën e të dashurit ton sallallahu alaihi wasallam. Allahu na mundsoft që çdare kemi pranë dashurisë së tij, pranë veprave të tij, pranë sunnetit të tij, pranë porosive dhe mësimeve të tij, derisa të takohemi në burimin në haudin e ahiretit me të, e të pim, e të kënaqemi nga burimi pejgamberit alayhisalatu wassalam. Allahu na boft nasib ya rabbal alamin. Neve dhe prindërve tan, kërkoni falje për veten dhe familjen tuaj. Allah është falës dhe mëshirues. Qulu qouli hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Po e përmbyllim vllazën këtë ditë madhen, këtë ditë bekume duke u lutur, po e përmbyllim me një rezume. Kjo është ajo që na kërkohet prej neve dhe kështu
respektohet dhe nderohet lindja e Muhamedit a.s. Dhe kjo është forma më e mirë dhe forma më e bukur dhe më e qelluar kur ne reflektojmë në porositë dhe mësimet e tij dhe i çojmë në vend mësimet e Muhamedit ton sallallahu alaihi wasallam, të cilin e kemi model, të cilin e kemi shëmbëltyr, të cilin e kemi yrnek, ashtu sikur Allahu në surën Ahzab na ka porosit, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, me të vërtetë ju në Muhammedin alayhis salam e keni modelin, shembullin dhe yrnekin më të mirë. Allahu na dhuroj të mirën këtë botë dhe në botën tjetër, na mbroj prej zjarrit të xhenemit. O Zoti, na fal neve prindërit tanë dhe mbar muslimanët nesër në ditën e gjykimit. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin hamidun majid. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i